I Need Your Love është kënga që quhet e cila sapo ka ardhur me një video shumë hot nga këngëtarja Leonora Poloska. Kishte humbur për disa kohë arsye të cilat mund të jetë të shumta, por ne nuk duam t'i përmendim ato që dikur më parë shkruanin dhe flisnin mediat e rëndësishme, sa ajo është rikthyer me një këngë shumë ritmike dhe verore. Ku në këtë ritëm, këngëtarja shqiptare nga Maqedonia zhvishet duke treguar linjat e saj seksi. Muzika e kësaj këngë është realizuar nga Czech Beats, ndërsa teksti dhe muzika është krijuar nga Vic Popa. Shumë fansa të Leonorës janë gëzuar për rikthimin e saj në muzikë pasi zëri i saj është vlerësuar dhe pëlqyer gjithmonë.